Fotografi Dursakel Vinshyta e ka pasion shumë vjeçar fotografin, të cilën e shikon si mënyrë dokumentare artistike për të folur me anë të saj më shumë nga sa shikohet. Para disa kohësh e ka realizuar dhe një album me foto të marra në mjedisit e jetës së rromëve. Ai ka pasur gjithnjë nxitje për ta pasqyruar jetën e tyre, pasi kishte vërejtur një mënyrë jetese krejt të çuditshme tek ata. Ka realizuar rreth 2000 foto për të përzgjedhur më pas rreth 100 prej tyre dhe me të cilat ka realizuar dhe një album me pamje nga jeta e harruar e këtij komuniteti. Fotot e realizuar i ka përzgjedhur në kampe të ndryshme rromësh në Durrës e Tiranë dhe është përpjekur që t'i pasqyrojë me sa më shumë vërtetësi, si jetën e rënd ashtu dhe aspiratat e brezit të ri te kjo shtresë shoqërore e harruar. Them të drejtën, gjithmonë jam tërhequr nga mënyra e jetës, nga ajo që është disi mistike, pra diçka e veçantë dhe i rritur në një komunitet tjetër. Çdo gjë që është e çuditshme ose jashtë nesh na dukesh dhe e frikshme, më thonë za. Dhe këto kanë qenë gjithmonë ato impulset e para, do të thonë, po këto njerëz si jetojnë, si bëjnë. Fotografi ka parë nga afër jetën e tyre, është miqësuar me ta, ka vujtur nga shqetësimet dhe dramat komplekse të jetës tyre dhe është entuziazmuar nga ëndrat e brezit të ri. Kur u është djegur rromëve një kamp banimi në Tiranë, atëherë ka menduar se fotot duheshin publikuar. E veçanta, si mund ta shikoni, janë pikërisht këto njerëz që mundon ta jetojnë jetën dhe në kushtet ku janë, do të thënë, dhe gjithmonë tentojnë që të shkojnë përpara, pavarësisht se jeta ndoshta i ka privuar nga çdo gjë. Sa njerëz ke kaluar nëpër objektivin e aparatit tënd fotografik? Atëherë siç thash, të provoj. Fillimisht thjesht kisha dëshirën për të njohur. Njerëz, nuk e di si. Sa shkrepje mund të kishë realizuar? Mund të jenë bërë gati mbi 2000 fotografi, mos gaboj, dhe janë zgjedhur gati 100 portrete dhe që janë dhe tek libri. Por sa herë që shkoja e ndjeja dëshirën për të riskuar dhe nuk ishte diçka që thjesht mbaroi tani. Brenda meja kisha të dëshirën për që të shkoja sërish dhe si me shaka fillova të ndjek në vitin 2009. Dhe si me shaka, erdhi viti 2011, ku fatkesisht kampi kryesor i tyre u doq, qëllimisht për të lënë hapësirën ndërtimeve. Dhe në atë moment e ndjeva që kisha material ndoshta mjaftueshëm për treguar mënyrën e jetës. Fotografi Shytej ka një projekt realizimin e disa ekspozitave dhe disa albumeve me pamje të ndryshme të jetës në vendin tonë.